Hajdu! Hajdu! 4 vjet pas kohës së kometës, regjizori Fatmir Koçi rikthehet ekranit të madh të kinemas. Në titullin Amsterdam Express, Koçi, i cili ka vënë firmën edhe në skenarin e filmit, tenton të sjellë një dramë sa shqiptare dhe njerëzore në tërsi. Pas përfundimit të zgjerimeve disa mujore, mes Tiranës dhe Amsterdamit, regjizori rrëfen subjektin dhe frymëzimin e filmit të tij më të ri. Është një histori dashurie rrethuar nga krimi, kështu do ta thoja unë, ku dy personazhet kryesorë, Marta dhe Bekimi, njëra mbetet këtu, në Tiranë, në Bathore, në rrethinat e Tiranës, dhe Bekimi, cili është një, po dhe jeton në Bathore, cili do të ndërtoj një shtëpi, por nuk ka para, dhe hyn në rrugës për të bërë paranë e shpejt me njëherë, dhe shkon në Amsterdam. I shndruar tashmë në aktorin e preferuar të Fatmir Koçit, që prej kohës kometës, Lirim Destani ve shpejtkun e protagonistit, shqiptarin me emrin Bekim. Krahti qëndron James Biberi, aktori shqiptaru amerikan, si personazh negativ, tashmë i njohur në Hollywood, për rolet e tij episodike. Ka qenë një rol vështirë, pasi nga Shqipëria përfundon në Amsterdam, dhe nga Amsterdam i kthehet përsëri në Shqipëri, dhe më thënë nga një botë tjetër në botën tjetër, dhe përsëri në botën e Shqipërisë me problemet sociale ditore që janë këtu. Më në fund, ja rritëm, është një film dashurie, një film që tenton të ndroj imazhin e jetës, tenton që të përparoj nga jeta. I play the antagonist. Unë luaj personazhin negativ, i cili quhet Vandum. Pra jam djali i keq dhe Blerimi është i miri. Nuk është e vështirë, mjafton të shikoni fytyrën time. Amsterdam Express pritet ta ketë premierën e tij në fillim të vitit 2014, ndërkohë që vetë regjizori Koçi shpreson për një premierë botërore në festivalin prestigjioz të Berlinit.